storm. Oba! Into this world we're thrown. Into this house we're born. Vous pompiez les murs. Like a dog without a bone, there is nothing really wrong. Riders on the storm. Opa, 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 champion, champion. Чай, чай, що ж я раме, опа, цим порозбіча, це куча зе, це куча зе. Е, смерті, е, ти. Вона трагоге ти емі неймін. Ям the doors. Я по the comms. Я по the drums. Е, так. І що по... Опа, чакай, чакай. Ай, чи по напагоєт, бай музик ляв, йоме диск. Опа, діжим неве мекну аж ду. Пуштонім скенат ботрори, йод локалет. Оба, ай купто ті скемі босі кокор лекусу. Ер маштрус. Ерді ньоні, голи 2000 лекс, а ти оке? Голи 2000 лекс і віде джунов, йосе... Йосе ерді бугур. Фалім дирі. Дю артиста кту кнойн лайф, кю голи 5000 лекс з дромси. Йос джепс. Ча фемо, ча феді? Це шаме, бур, спада на ще шаве, голи 5000 лек, ти фалімнеєць, сіма я ша тетри на шту, зотні бур, дукет. Так е, ти шу чу чу снара, кап, кап не конкур бейді, се срєд мо ту. Са доет мо срія мамет ту бабець, нука мар мали пер мамі. Тані че флянс, ми ту йо бабі. Tu fotografi kur do zilush telefoni unde te gjall për sëri. Oa! Ua! Kënga ime! Se falem dhe që këndove të këndove mua. Ti goce këno sa dush, sa dëj zemra, po qa hudhe ti morim ne, që mos të rej menja. Ua! Ua, sa arogant! Unë kam pasur idhull ty. Ke festivali 38 Radio Televizion Shqiptar në vitin 1994 me tekstin e Gjevdet Regje, muzika Francesca Radi edhe orkestracioni Edison Miso. Wow, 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 po ti ti ke gjitha ma, edhe orkestracioni ti ma. Ma falemderi ty që këndove këngën ti me dhe të Frankos. Ua sa më knallë që o zotë. Semi, ku zhjeti Marisa Ekonomia? Po. Sa që ke rritmi, Marisa? E, jemi rritur, pëse qa, do mbetemi kalamaj. Rëtullu, e rëtullu. Vetëm ti si e rrit, babi. Ti një të... Marisa, kjo është babi, babi Marisa. Gëzohem. Gëzohem. Po pas ke zë shumë interesant. Falimnerit, Marisa, falimnerit për komplimentin. Jo, jo, e kisha me qunin se... Ti s'pas ke zëfare me të ndrejte. Po, pra ne pra s'kam zonë, se kisha dhe ja dhash atit. Po pëse me qa merit babi? Bijoz, vit për vit, pra të mbaron, gjitho vit. Masteri, peskaq. Andaj që i ke këshu ti, kok s'pa thi. Po mirë, dija. Po. E ke menduar ndo njëherë të meresh me muzikën e letë, ha? Po ti, Marisa, se kam gjithë në rrugën këtë fmi, që po vike ti e po ma degradoke qunin të këndoj qunin im muzik let. Qunin im do këndoj talava. Aiken! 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 Ba, bim, përverse e ke pa zë, e pas ke dhe pa mënd fare, ma. Edhe pa flo. Edhe pa flo. Kërda ty të lash edhe pa vom. Se i kam të mija të në këto batutat e qastit. Në, po në i bjurek qasti, bën t'i këshu? Ej! Ka botim, ha? Ju mora këtu me na mush lokalin me klientë, jo me na i përzon klientët. Qa botim, ha? Po tira se që keni bo name në për koncertë, ha? Po pra, po të them që këngëtarët që kënojmë ne kanë bo name në për koncertët, se më hodot, ne përpichem, përpichem. A, ashtu, ha? Dhe gjo, se djali këndon shumë mirë, ky është aji që i nga tronë gjërat, ky është skandal. Si që të thash, përpichem. A përpichështi, e? Përpichështi.
pi. Po përpiqu pra e çik më shumë. Përpiqu pra. Më zgjytet, përpiqu pra. Zjet. O pra jepi. Mos më kapi babi mua babi asë babi. Ja, më la fëllu të ardhë njerëzit. Po ti folë më qonë që e paske dash me dru. Ha? Të rikë të unë të shi. Asë si tjetëri. Babi asë babi. Mos më botë cemë prapë, dakor? Tu jam, vërdal. Haj. Ama. Marisa, falemderi shumë që më dimove. Ua, ishte shumë kënajsi për mua. Qa thuma? Më dhe më falimnerit mu, për mos të haja dru unë, nuk dilë të talenti ju i muzikorë.